Përshëndet edhe mirëserdhe në emisionin Parfum, është kënaqësi t'ju kem në këtë edicion të radhës për të folur mbi detaje që gjithmonë kanë vëmendje, ne po më tepër kur jepen nga ana juaj kanë gjithmonë vlerë dhe për të cilën ashtu siç duhet. Mirëserdhe. Nëse u gjeta, më bëj qejf që më keni bërë këtë ftesë në Parfum, pse jo, një emision i këndshëm, shik. Ashtu siç më pëlqen mua. Dhe duke folur në fakt për shijet që ti preferon të kesh, janë gjithmonë fine, estetike, sepse e tillë është dhe detyra jote kryesore, por qëllimi i intervistës së sonë, i ditës së sotme është në fakt si do të mund të përgatitemi ne gjatë këtyre muajve që na kanë mbetur për ditët e para të verës, aty ku të gjithë luftojmë të kemi peshën ideale, një trup të bukur, në të cilin do të mund të ekspozonim. Në fakt, tani është bërë, do thoja, edukat që njerëzit të kujtojnë gjatë gjithë vitit, sepse janë të zhveshur femrat, kryesisht janë të zhveshur apo thuaj se gjatë gjithë vitit. Vjen Shën Valentini, pastaj festat e 8 mars, 7 marsit dhe pastaj pranvera që fillon njerëzit të zhvishen nga rrobat e mëdha, të trasha dhe zbulohen, dhe duken pak më shumë gabime ndoshta që kanë bërë gjatësinë së ftohtë të dimrit. Për mua është një gabim që të kujtohesh në këto momente, por gjithsesi nuk kemi vonë. Jemi herë dhe jemi në kohën e dur për të paraprirë ndoshta një verë të këndshme me forma trupore shumë të mira. Gjëja e parë që do këshilloja, pas një dimri të ftohtë, një dimri i cili ka qenë i mbushur me ushqime hiperkalorike, të kthehemi në një dietë hipokalorike, pra me pak kalori, dieta e të cilat na hidratojnë, na mbajnë të hidratuar, na detoksikojnë, pra bëjmë pastrimin e trupit nga gjithë toksinat, duke arritur pastaj të kemi forma shumë të mira. Këto arrihen shumë mirë. Shumë shpesh janë dhënë shumë këshilla ndoshta për të konsumuar fruta, perime sa më shumë, ato përmbajnë në fakt antioksidantë shumë mirë, përmbajnë fibra, janë lehtësisht të tretshme dhe ndihmojnë mjaft mirë për të marrë dhe ato që çfarë është më rëndësishme, vitamina dhe minerale, të cilat ne shumë rrallë përpiqemi ndoshta ti konsumojmë dhe nuk ja dim ndoshta vlerat e mëdha që japin organizmin tonë. Sasia e lëngjeve që ne konsumojmë është shumë e mirë dhe të këshillohet vazhdimisht të konsumojmë sa më shumë lëngje, sidomos ujë, ai i cili nuk ka kalori dhe i cili na bën të na pastrojë nga toksina, na ndihmon mjaft mirë për të pasur forma trupore shumë të mira. Po kështu lëngjet e perimeve janë të mrekullueshme. Bëhet fjalë për lëngun e gingerit, të karotës, të pandxharit që është i mrekullueshëm, të selinos që është shumë i mirë, majdanozit. Pra, këto jeshildiqet, po t'i shtrydhim, po t'i bëjmë në mikse dhe t'i konsumojmë si një vakt i ndërmjetëm do toja, para ditës ose i pas ditës, do ishin të mrekullueshme për të konsumuar. Ajo që duhet të theksojmë më tepër është vrapimi sa më i shpejt në palestra dhe në aktivitete fizike, duke filluar që tek noti që do ishte shumë e mirë, shëtitet me biçikletë në ajër të pastë do ishin shumë të mira, madje do thoja të vrapja ose ecja shpejt maraton, ajo që do ishte mrekullueshme për të gjithë ne, në mënyrë që dhe trupi do të marrë oksigjenin e duhur. Pra mos të mbyllim ndoshta në ato palestrat e mbyllura ku ti vërtet bën një aktivitet fizik, por ajri që ti thith, oksigjeni që ti merr, në fakt nuk është ai që ti do merrje në një ambient jashtë, në një ambient të pastër ku gjithçka është në favorin tënd. Nëse ne sjellim të largojmë nga dieta tona ndoshta ushqimet për të cilat vetë organizmi ka nevojë, duke mos marr mendimin e një specialisti, një dietologu, dietologe, ndoshta gabojmë edhe në mënyrën e të ushqyerit, duke i bërë edhe dëm në të njëjtën kohë organizmit. Besoj se mund të ndodhë edhe rëndom në përditshmërinë tonë që dëgjojmë eliminova bukën ose nuk e di elemente të tjera që mendohet si hipokalori. Trupi ynë është një kompjuter i programuar në mënyrën më të mirë të mundshme, ku ka nevojë për të gjithë përbërësit kryesorë, që janë karbohidratet, yndyrnat, proteinat, vitaminat dhe mineralet, po kështu antioksidantët, fibrat, që janë të mrekullueshëm për të konsumuar. Shumë shpesh ne shikojmë në internet dieta proteinike, tërësisht proteinike, pra që shmangin në mënyrë drastike karbohidratet. Por në karbohidratet është e vërtetë që ne këshillojmë vazhdimisht që të shmangim karbohidratet, por bëhet fjalë për ato të procesuara, pra sheqeri i tepërt, ëmbëlsirat, çokoladat,
ushqimet të cilat janë të procesuara. Ndërsa kur themi për karbohidrate komplekse, pra karbohidrate përfituara nga dritrat integral, gjithashtu karbohidrate përfituara nga frutat dhe perimet, do bëni një përgjithje ideale dhe është ajo çfarë trupi ka nevojë. Po kështu edhe për yndyrnat. Ne shmangim në mënyrë kategorike të gjitha yndyrnat. Por nëse ne do përzgjidhim ndërmjet yndyrnave, të përzgjidhim vajin ulliri ekstra të virgjër apo vajin që rrjedh nga farrat apo nga frutet e thata, ne do bëni një përgjithje ideale për të marrë acidet yndyrore omega 3 që janë shumë të rëndësishme për organizmin dhe për të shpangur yndyrnat e ngopura me origjinë shtatzore, ku bëhet fjalë tek sidomos tek produktet e procesuara, që janë sallamet, prosciuttat, të cilat mbajnë yndyrnat të tepërta të ngopura ose mishat me shumë yndyrë, mish i pjekur në hell ku pjesa më e madhe është yndyrë, pra duhet jemi të kujdesshëm në përgjithësinë e këtyre produkteve. Jam gjithmonë për një dietë të mirë balancuar, për një regjim ushqimor të mirë balancuar që ndryshon sa tek një person tek një person tjetër. Dikush ka një mas diamore shumë të madhe në organizëm, dikush tjetër ka një ritension hidrik mbajtje lëngjesh në organizëm. Dikush tjetër mund të ketë një mas muskulore shumë të madhe dhe vërtet ka një peshë të madhe sepse muskuli rëndon. Pra ne duhet bëjmë një analizë trupore për të parë ndoshta se si është ndërtuar trupi i këtij personit dhe në sajt të kësaj analize më pas i kemi mundësi për të bërë një regjim ushqimor të mirë balancuar ku do ishte. Karbohidratet do kishin vendin e tyre që është rreth 55% dhe imagjinojini çfarë dieta të tmerrshme janë ato kur shmangin në mënyrë kategorike këtë pjesë karbohidrate që është shumë e rëndësishme përderisa zgjidhet vendin kryesor në organizëm. Më pas yndyrnat janë 15 deri 20% dhe pjesa tjetër do ishte protein, e cila është shumë e rëndësishme dhe ajo për të konsumuar kryesisht. Përgjithja ideale do ishte proteinat me origjinë bimore nga fasulet, djersat, bishtajoret dhe marrja e konsumimi i mishit të kuq pa yndyrë ose mishit të pulës dhe peshku që është mbreti të gjithë ushqimeve. Mund të ndodhë që ushqimet të caktuara lidhen ndoshta edhe me zonat caktuar, mund të jetë një gabim, një mendim gabuar, por mund të japim sugjerime se shumë probleme kanë te pjesa e barkut ose zona të ndryshme të cilat do të donim të shumë të dëshironim, por në fakt në bisedat janë fjalë të shumta, po këshilla është e vërtet, në fakt, ekzistojnë, është shumë fatlum, ai person që e ka nga maja kokës deri te maja këmbës, trupin të shpërndarë në mënyrë të njëtrajtshme. Por pjesa më e madhe e njerëzve, ne jemi kryesisht trupa mesdhetar dhe pjesa më e madhe kanë të përqendruar dhjamin ose në zonën nga mesi dhe poshtë, që është tipike mesdhetare femërore në formë darde, ose forma tjetër që është trupi mashkullor, që është me shpatullë të gjëra, gjoks të madh, barkë të madh dhe me këmbë të holla. Në fakt, po t'i krahasojmë të dy tipet, tipi më i vështirë dhe më i rrezikshëm për shëndetin, bëhet fjalë për tipin android, pra tipin në formë molle, trupit mashkullor, ku dhjami është i përqendruar kryesisht në zonën abdominale dhe pothuajse të gjitha organet janë të rrezikuara nga veshja me dhjam e këtyre, duke i vështirësuar punën e këtyre organeve. Ndërsa tek trupat dinoid kemi një konstrukt tjetër, është një konstrukt i cili ka probleme me qarkullimin e gjakut, qarkullimin e limfës, pra të lëngjeve në organizëm, dhe ka shfaqjen e ritensionit hidrik, të mbajtjes së lëngjeve në organizëm. Për këto nevojiten ushqime të cilat janë shkarkues, ndihmojnë mjaft mirë për të shkarkuar ujërat, lëngjet e tepërta, kuptohet, në sajtë të trajtimit të ndryshme ndoshta, ose në sajtë marrjes së shkarkuesve të ndryshme, të cilat ndihmojnë në nxjerrjen lashtë të lëngjeve. Edhe gjithashtu ushtrimet fizike të cilat do të ishin të përshtatshme për atë zonë të caktuar, kryesisht për koshët, për rrëllimin e koshëve, por tek ushqimet do thoja që këta persona duhet të konsumojnë shumë perime, duhet të konsumojnë shumë ananasin, ananasi përmban bromelin dhe është mjaft i mirë për shkarkimin e lëngjeve të tepërta. Kiwi është një produkt tjetër po shumë i mirë. Gjithashtu duhet të jeni të kujdesshëm në mos konsumimin e brumrave. Ndërsa tek grupi tjetër thamë që ka problematik, por ato duhet të kenë shumë kujdes, pra personat që kanë barkun e madh, duhet të jenë shumë të kujdesshëm në konsumimin e frutave. Ne shumë shpesh themi të konsumoni sa më shumë fruta dhe perime, por ajo sa më shumë e ka një mas. Dhe ajo mas është jo më shumë se 3 kokra fruta në ditë, por që këto 3 kokra fruta të jenë të ndryshme, dhe sasia nuk duhet të jetë shumë e madhe. Një frut nuk duhet të peshojë më shumë se 120 mg. Gram tani. Sa na puna jote me personat që vinë tek ty dhe të besojnë dëshirën e madhe për të dobësuar. Sa të besueshëm janë ndaj një pune të tillë kolosale, duhet thënë, sepse në fakt vrehen me kalimin e kohës, vrehen sigurisht edhe ato shënimet e fare të dobësimit.
Atëherë në trajtimin që ne ofrojmë zakonisht për persona që janë mbi peshë, është një trajtim i mirë ekuilibruar, i cili konsiston në një punë kolosale që bëhet ndërmjet personit që ka vendosur për të rënë peshë dhe ne, të cilët japim i këshillojmë se si të bjejnë dhe si ta ruajnë të peshë, sepse nuk është e rëndësishme për të humbur peshë. Çdo kush mund të humbasi peshën nëse do rrit ca ditë pa ngrënë. Por e rëndësishme është që këtë peshë ta menaxhojmë mirë pas momentit që e ka humbur. Unë dëgjoj shumë raste që vin persona që kanë humbur 30-40 kg brenda një kohë shumë të shkurtër dhe po në një kohë shumë të shkurtër e kanë marrë ndoshta dhe dy fisha të peshë. Kjo është e dëmshme për organizmin e tyre dhe është shumë problematike. Ndaj gjëja më mirë që do ishte vendosja apo qartësimi i ideve të klientit për të ruajtur atë peshë që humbet dhe më pas bërja një analizë trupore duke përcaktuar saktësisht çfarë nevoje ushqimore, fiziologjike, aktiviteti fizik ka ky person dhe më pas duke u nshëtruar trajtime për zonat e veçanta. Puna juaj ka pasur dhe vlerësime, një çmim shumë i rëndësishëm mund dhe themi ka ndodhur vitin e kaluar i bie sepse 10 të 2014-s jam u nominova nga një organizatë shumë e njohur në Londër, por që aktiviteti u zhvillua në Austri, në Vjenë, në Pallatin Mbretëror Pallavicini, ku unë nderova me dy çmime. Një çmim ishte Best Enterprise, si përmarja më e mirë e vitit 2014, dhe një tjetër ishte për kontribut në zhvillimin e integrimit evropian. Ky kontribut për zhvillimin e integrimit evropian është një kontribut në rezultate që është arritur në njerëz të cilët vuajnë nga obeziteti dhe mbipesha. Tashmë kam sapo më kam bëritur një ftesë në fakt, dhe kjo është po e jap si lajm ndoshta për herë parë në televizionin tuaj. Konfederata Botërore e Biznesit organizon në Las Vegas në 30 korrik dhe një kusht organizon në mbledhjen e të gjithë supermarrësve elit. Unë jam një antare elit e kësaj konfederate dhe atje jam nominuar për të marrë një çmim, do besoj edhe në televizionin tuaj do e sjell. Unë të falenderoj shumë që ndam parfum, takimet e radhës do jenë me ju, besoj edhe për çmime, po edhe për puna shoqëruar që ju bëni çdo ditë, me shpresën se kemi edhe këshillat e duhura për parambritjen e verës. Unë falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë.